Me alarmin se bota është afër luftës së tretë botërore, doli në konferencë shtypi. Nga vila e tij në Mar-a-Lago të Floridas, kandidati republikan për president Donald Trump tha se nëse kjo do ndodhë, një pjesë të mirë të fajet e ka rivalja e tij demokrate, Kamala Harris, dhe shefi aktual i shtëpisë së bardhë Joe Biden. Mund të përfundojmë në një depresion si ai vitit 1929, që do të ishte një gjë shkatërruese, sepse u dëshën shumë vite, dekada, për të rimëkëmbur, dhe ne jemi shumë afër kësaj, dhe shumë afër një lufte botërore, si pas mendimit tim. Jemi shumë afër një bote ku kemi njerëz që nuk dinë si ta menaxhojnë atë. Trump tha se kësi qëndrimi do të ketë edhe kur t'i dalë për balë në debat presidencial vet Harris, e cila, si kur tha republikani, është pajtuar në lidhje me përballjen direkte. Kemi rënë dakord me Fox për një datë 4 shtator. Ne kemi rënë dakord me NBC. Marrveshje mjaft e plotë i nënshtrohet atyre në 10 shtator. Dhe ne kemi rënë dakord me ABC më 25 shtator, kështu që ne i kemi ato 3 data dhe ato rjete. Në lidhje me paraqitja në debat, Harris e ngutë si Trump, kur latë kuptohet se ka një fije dyshimi që republikani edhe mund të tërhiqet nga përballja. E po, më vjen mirë që më në fund ra dakord për një debat më 10 shtator, po e pres me padurim dhe shpresoj që ai të shfaqet. Edhe transmetuesi amerikan ABC njoftoi të enton se Trump e Harris u pajtuan për debat presidencial që do të ndodhë më 10 shtator.